Scama forse un. Ia, ce aduce ca în bucă tiav? Ce aduce ca în bucă tiav? Prime în... În prime capul dali. Vine ăsta. Păi mai nimeni timp. Exonim atë. Dashori falso, në mëne. Edhe... Edhe këtë djetëri. Shmenu i herë ty, dhe lëke? Shmenu? Shmenu? U t'ja i ullorim dhe dhe. Ai tani e ndjen veten dobër, ai. Edhe fillon tani me të vetën. Dulla të me ndjen veten dobët edhe jo s'du me bo këtë dhe t'u me bo atë. Ai. Basani. Ka bu kërë. E nominimi në hanë po halë ato 2-3 ditë që jam mas nominimit që është ti do t'japësh. Okej, poj. E do t'paqe dhe votra dit. Nga e intja dhe i djelen. Si suat, ke i qik problemi se ti ke hap luft në 18 front dhe ti t'mi hiperbalua. Unë janë 24 orë gati. Po gabimi jo të është se ka jerë hap luft në vërtet me të fort. Se okej me të dopë. S'ka me të fort se unë. Ska. I jesi marrë si kujtim të ratës. A jeni sigur që ka qenë kjo? Lullet, e? Fikse pra me lullet, me lullet. Të lullet, bra. Hape këtë madhen, lene ty e ndo. Hape me të madhen, hape me të madhen. Hape të madhen e. Lore, mjeshtër, mërë. Marangos mjeshtër jam. Bravo. Ullet, daj. O, s'po mëjmë u garbohë, do të dalin dy të copa. S'po mëjmë... A dolin dy të copa të i qëtë mund? Po për e dy. Ore, do darin dy copa këtu në fundër. Dy copa të vogë. Ja, dy copa të vogë. Ja, ta përven, hajtë. Si regulore, ta. Shtyje dhe qip. A, s'ka gjapa. Si ke buka ishtë mëllë dhe këtë? Kuj ke qukë këtë këshu ka i shumë. Që dollë po dëmë përna me presën, mire knatë. O, vla shumë. Pjesën e fundës i ma presën. Di presën. Ne kemi prej vetëm i anë, po mire janë me burë. Kemi prej vetëm i anë. Mire është.